Lionela Jakaj në finalen në The Voice Kids, 14 vjeçare shqiptare që non fitore në Gjermani, të premten me 3 prill në orën 20:15 u mbajt finalja e madhe e spektaklit të njohur The Voice Kids, ku përcaktohet fituesi i këtij edicioni. Në këtë natë vendimtare, secili talent do të performonte me këngë solo dhe me pas do rikthehet në skenë për një performancë përbashkët me trajnerin dhe ekipin e tij. Fituesi do vendoset nga votat e publikut, të cilët mund të realizohen përmes aplikacionit Join me telefon dhe përmes mesazheve. Në finale kanë arritur 12 finalistë të ndarë në 4 grupe, ku secili grup përbëhet nga 3 këngëtar. Pjesë e finales është dhe Lionela Jakaj, 14 vjeçare shqiptare që banon në Thun të Austrisë, është më origjinë nga komuna e Gjakovës. Ajo është pjesë e grupit Hero dhe ka tërhequr vëmendjen e publikut me paraqitjen e saj energjetike dhe vetbesim në skenë. Lionela është prezantuar me spektakël me këngën Easy të Loredanës, ndërsa muzika rap betet stili që ajo pëlqen më shumë. Sipas Albinfo, Lionela tashmë mund të rivitalizojë reperët e njohur për sa i përket vetbesimit, duke shprehur me motën e saj: nëse dua diçka, e arri.